2300 maturant të qarkut të Shkodrës janë nështruar provimit të tretë të maturës shtetërore, atit të matematikës. Inspektoria Drejtorisë Rajonale Arsimore Shkodër, Frida Kopliku, deklaroi se çdo gjë ka shkuar sipas rregullave dhe nuk janë raportuar problematika. Një lloj si në dy provimet e zhvilluara më parë, ka patur monitorim të vazhdueshëm. Darë Shkodër është përkujdesur për të gjitha mjediset, sidomos për aerosjen, për shkak të temperaturave të larta. Është provimi i tretë maturë shtetënore, është provimi i matematikës. Situata në fillim është gjithçka nën kontroll, është mirë menaxhu, administrimi i këtij provimit. Përsëri kena 15 qendra ku janë shpërnda maturantët dhe po monitorohet nga dari, përfaqësues darit dhe përfaqësues të ministrisë. Ashtu si dy provimet e tjera, mendojmë që edhe ky provim na shkoi me sukses. Janë kontrolluar mjediset apo ambientet e maturës shtetënore, janë të gjitha në rregull në standardet e duhura, me ndriçimin e duhur, me aerosjen e duhur dhe çdo gjë pa shkon mirë. Niveli i pyetjeve të testit orientohet sipas llojit të shkollës së mesme që maturanti kanë ndjekur. Në Shkodër, provimi u zhvillua në 15 mjedise të monitoruara njëkohësisht nga Darë Shkodër, Ministri Arsimit dhe Policia Shkodrës. Kjo fundit ka qenë bashkëpunëtore në kuadër të mbarvajtjes këti procesi. Ky është e provimi tret dhe i fundit i detyrueshëm që matura shtetërore 2017-2018 ka zhvilluar. Provimet e fundit, ato me zgjedhje, do të zhvillohen në datën 20 qershor të këti viti.